këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. A konsumoni sheqer jashtë kontrollit? A ndiheni të lodhur gjatë gjithë kohës? Atëherë, ju mund të jeni të varur nga sheqeri. Dan De Figo ka shpjeguar se cilat janë simptomat e varjes nga sheqeri. Sipas doktorit, janë tre simptoma kryesore dhe nga këto ju mund të kuptoni se sa të lidhur jeni pas sheqerit. Së pari, ushqeheni me ëmbëlsira dhe ushqim të thatë. Por edhe pse i dini pasojat negative të kësaj ushqyerje, ju gjithmonë e përfundoni një vakt, duke thënë se kjo do të jetë hera fundit që konsumoni. Së dyti, e fshihni sasinë e sheqerit që konsumoni përpara njerëzve të tjerë, ose gënjeni kur pyeteni se a ju pëlqen të konsumoni gjëra me shumë sheqer. 3. Konsumoni sasi të madhe të sheqerit kur nuk ndiheni mirë emocionalisht, kur jeni të vetmuar, të mërzitur apo edhe të stresuar. Sipas doktor De Figo, nëse ballafaqoheni me njërën nga këto tre simptoma, atëherë ju jeni të varur nga sheqeri dhe duhet menjëherë të ndryshoni mënyrën e të ushqyerit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.